41 vjeçari Denis Ferrer, DJ dhe producent New Yorkes, e vizitoi qytetin e Gjakovës këtë të premte. Një veteran i muzikës house, Ferrer ka punuar me Master of Works, Little Lou Vega, Vëllezërit Martinez dhe shumë DJ të tjerë të njohur nga Amerika. Ai ka një koleksion të madh të prodhimeve të tij në karrierë. Mos e shumti njihet për hitin e tij Hey Hey. E shohim se çfarë atmosfere ka mbretëruar gjatë performimit të tij në Gjakovë. Gjakova për një natë u shëndrua në qendër të muzikës në Kosovë. Atë e vizitoi hiq më pak se mbreti i muzikës house Denis Ferrer. Derisa para disa viteve shumë kush e shehte rrymën house si në vdekje sipër, erdhi Ferrer dhe me Hey Hey i qorientoi të gjithë. Të premten edhe ne patëm rastin ta shohim live. Kosova ka qenë vendi që kam pranuar të vizitoj, sepse doja të eksperimentoja me audiencën këtu. Pas performancës në Ibiza e Kroaci, erdhi në Kosovë me shumë dëshirë, e si duket për sonte, ka planifikuar një natë të ndezur. Shpresoj të jap maksimumin sonte. Ferrer mund të konsiderohet DJ më i madh i rrymës house që ka ardhur ndonjëherë tek ne. Po deri ku po shkon muzika house? Ku do të jetë kulminacioni? Unë duaj muzikë elektronike, unë nuk lëshoj minimal. Muzika house gjithmonë do të ketë qëndrueshmëri në skenë, e kur house miksohet me vokal është më e mira. Derisa DJ tjerë performonin, të gjithë e ruanin momentin kur Denis të ngjitej në skenë. E kur ndodhi kështu, gjithçka u elektrizua. As fishekësjarët nuk munguan, të gjithë po vallëzonin, jo vetëm gjakovarët, por edhe pejonët, prishtinasit, prizrenasit dhe të tjerët. Muzika po i mbante në këmbë të gjithë. E hiti më i madh Hey Hey normalisht e bëri momentin më të këndshëm të kësaj mbrëmje. Derisa mbrëmja vazhdoi deri në orët e vona, një orkezin shumë kush thoshte se do të kishte dëshirë ta shihte në Prishtinë. Urojmë që kjo mos të jetë hera e fundit që Ferrer vizitoi Kosovën.